Përshëndetje, mirë se vini, flasim hapur në Durrës Lajm. Vazhdoj me maratonën e intervistave mbi zgjedhjet parlamentare të 11 maj 2025. Kemi të ftuar sot në Flasim Hapur zonjën Elena Kocaqi. Faleminderit që jeni në Flasim Hapur, zonjën Kocaqi. E nderuar koleg, faleminderit shumë për ftesën. Elena, se njehemi prej vitesh. Jeni kryetare e partisë Aleanca Kombëtare Shqiptare. AKSH me numrin 7 fletën e votimit. Numri? 7. Do një koment për 7-ën, lutem. 7-a na mbeti në fund fare se ishim të fundit në short. Ajo na mbeti, por 7-a quhet një numër me fat, kështu që shpresoj të na sjellë fat. Megjithatë, fati ndonjëherë është në dorën e vetë qytetarëve. Po. Edhe unë kam lindur me 7 gushtat e 7-ës, kështu që duke folur për 7-ën, po buzëqeshja teksa ju komentoni numrin kaq të mirë që qenë ka 7-a. Tani kthehemi për gjëra serioze. 11 maj. Kur u krijua Aleanca Kombëtare Shqiptare, partia juaj? Partia është krijuar, në fakt kemi vite që përgatitemi për këtë. Po. Është krijuar në 2024, por janë ato procedurat juridike që ndiqen për gjykat, sa të marrë procesi, zgjasin ato me muaj. Dhe pasi mbaroi procesi që mori vendimi i formë të prerë, pastaj u përgatitëm për zgjedhjet. Dhe ka qenë një periudhë e shkutur kohë, domethënë me ditë me muaj, që ti nuk ishe dhe shumë hapësirë, dhe u munduam që të bëjmë më të mirën, se duhet mblidheshim edhe 5000 firma, duhet gjeje kandidatët, të gjitha këto procedura duhet ishin bërë në një kohë që është madje me orë dhe me ditë rekord. Dhe i kena bërë gjithë procedurat në 11 parti dhe koalicioni, ne jemi një nga ata dhe unë jam e vetmja kryetare partie femër që jam në listën e votimit. E para kryetare femër e një partie? Po, që jam aktualisht në listën e votimit. Të Aleancës? Po, AKSH. Po, AKSH. Dhe pra, ju kandidoni rishtazi? Pra është hera e parë? Është hera e parë që unë kandidoj, sepse mua më janë lutur për hyrjen politik dhe s'kam dashur, por duke parë të gjitha partitë përpara, sepse për shkak të angazhimeve të mia publike, gjithmonë kam dashur që unë të jem pjesë. Për hir vërtetës keni qenë në çdo argument publik, ju keni mbrojtur nacionalizmin shqiptar, historinë e Shqipërisë, etj. Po. Po e kam bërë sepse e kam e ndjej, pra nuk është diçka që unë e kam bërë sepse dhe do ta bëj sa të kemi jetën. Pra, nëse ka ndonjë njeri në këtë botë shqiptare që do t'i qëndroj kësaj linje deri në momentin që do t'i dali fryma e fundit, është Elena Kocaqi. Sepse unë këtë nuk e kam si diçka që unë merrem me të tjera gjëra në jetë, ndërsa këtë kam si një detyrim të brendshëm timi që ma kërkon shpirti nga brenda dhe e kam si mision të jetës time, një diçka të tillë. Dhe duke qenë se është e tillë, unë mendoj se ajo do të vdesi me vdekjen time. Ndoshta jo me vdekjen, ndoshta botën tjetër se kemi parë, por ndoshta do të vazhdoj edhe me shpirtin botën tjetër. Po hynin politik. Kaq drastike, politika kërkon... Politika, mbi të gjitha, kompromise po, por politika duhet të jetë besnike ndaj Shqipërisë dhe ndaj shqiptarëve. Politika jonë kurrë nuk ka ditë të jetë besnike ndaj Shqipërisë dhe shqiptarëve. Dhe kjo ndjesi që unë kam do të tregon besnikëri absolute ndaj Shqipërisë dhe shqiptarëve. Që do të thotë që në momentin që ti ke një përgjegjësi të tillë, pra unë e kam tregu këtë besnikëri kur nuk kam pas fare asnjë lloj pushteti. Tani imagjino që ti të përfaqësosh njerëzve tu dhe të kesh një farë pushteti. A kupton se çfarë përgjegjësia është përballë qytetarëve tu e jashtëzakonshme. Sepse kjo vjen që është si përgjegjësia që ti ke ndaj fëmijëve tu. E njëjta gjë është, madje më e madhe. Unë ndjej si detyrim më të madh se kaq. Dakor se fëmijët e mi janë të mi, edhe po bëjmë ca kompromise dhe po merremi vesh, edhe kur jam unë gabim falin ata, ose kur janë të gabim falun ata. Më kuptoni më brenda, por unë nuk e fal dot një gabim timin, për shembull, përballë opinionit, ose përballë qytetarëve. Kjo është zero tolerancë ndaj meje në këtë pikë. Përballë qytetarëve me 11 maj, cili është ekipi juaj garues? Atëherë, ne kemi një ekip të madh, sepse procedura e kërkon 186 veta. Por sigurisht që jashtë kryesia janë listat e mbyllura, janë këto që janë më pikante, të cilat janë drejtues të qarqeve etj. Po ky është sistemi dhe ne nuk mund të ecnim jashtë sistemit. Ka pas parti
që deshën të kalonin jashtë sistemit, dhe përsëri kemi patit shumë debate publike në lidhje me këtë gjë. Ne nuk donim të bënim një kompromis të tillë sepse ky është sistemi dhe ne duhet të çajmë sistemin nëpërmjet këtij sistemi. Pasandaj ne nuk i duam që të garohet më me këtë lloj sistemi. Ky është një sistem antidemokratik, antikushtetues, antinjerëzor, diskriminues, në kundërshtim me Kushtetutën e Republikës së Shqipërisë. Nuk e di si gjykata kushtetuese ka shkelur pikërisht parimet e Kushtetutës së Shqipërisë dhe e ka mbajtësi, sepse si sistem, kur gjykata kushtetuese në Itali ka hedhur poshtë, këtë sistem, e ka pas pak a shumë përpara dhe ka hedhur poshtë, sepse ai me demokracinë, ai përket sovranitetit popullit. Ku i përket sovranitetit popullit? Ma thuajte. Këtu, brenda listave dhe jashtë listave, është vetëm kryetari, mirë kryetari po cakton, po duhet zgjedhë populli. Ti edhe caktimin brenda listës dhe vendin e gjithë i ka për kryetari. Populli voton, prap është kryetari. Pra këtu nuk do zgjedhë, votohet vetëm kryetari i partisë dhe partia. Po te ju si është bërë përzgjedhja? Meritokratike jemi munduar të bëjmë përzgjedhje. Pra në qoftë se në një mori kandidaturash. Ne kemi parë për shembull arsimin, jemi munduar edhe pa i njohur për shembull kandidaturën që kanë vënë fier. Është një doktor shkencash inxhinier nga Amerika, Ervin Mile, i cili është hyn nga ta shkencëtarët e rinj shqiptar në përbot. Dhe kur ai është afruar për të kandiduar, ne kishim një inxhinier tjetër aty dhe i kam thënë inxhinierit tjetër që do të vëm këtë për arsye se ky vjen për të afruar sepse ju jeni këtu. Dhe ka pasur mirëkuptim nga pala tjetër dhe përkundrazi ka edhe një bashkëpunim. Pse? Sepse ne duam që të ofrojmë edhe një pjesë të atyre që janë jashtë, më kupton? Edhe ky do të jetë misioni im është që ne duhet me patjetër të marrim masa bledi për të kthyer jo vetëm intelektualë që kanë ikur, që kanë fëmijët, është shumë vështirë se kanë lindë fëmijët, janë rritur, janë futur në shkolla, po kur i kanë të vegjël edhe mund t'i marrin t'i sjellin, e më kupton, është vërtet dhe tragjike gjithë kjo histori e Shqipërisë moderne, por ne duhet me patjetër që të paktën këto të rinisë që kanë ikur këto 2 vitet e fundit. Këto që kanë ikur për shkollë jashtë që s'kan krijuar ende familje për shembull, ose këto që janë familje të reja dhe që duan të kthehen fëmijët këtu dhe duhet të kthehen, ne duhet marrim masa urgjentisht për këtë. Po shteti merr masa me politika për këtë. Cila janë politikat tuaja, në programin tuaj? Pra, sepse ne fokusojmë te merita. AKSH-ja. Baza është meritat e na. Pra ne jemi një parti që vë meritën në thelb të krijimit të shtetit dhe të administratës publike, të funksionimit të çdo gjëje. Pra, pak a shumë unë dua të them që demokracia e koordinuar me meritën është një nga format më të mira të qeverisurit. Por një demokraci pa merit është një sistem i cili mund të degenerojë në korrupsion, tirani, ignorancë, hajdutëri masive siç ka degeneruar Shqipëria. Prandaj është duhet të jetë, unë e di që në të drejtën për të zgjedhur dhe për të zgjedhur, ka edhe disa, domethënë nuk është se ka kaq shumë filtra. Por problemi është që je i detyruar që nëse ti do vësh një ekspert ministër, do vësh një ministër, ti s'mund ta vësh atë pa qenë ekspert në fushë, siç bëjnë këta. Pra, një me anglisht vëhet ministri i financave. Nuk mund vihet, sepse ai financës është super ekspert, madje duhet ta marrësh doktor shkencash në fushën e financës, dhe përkundrazi nëse unë do të bëj punë në Shqipëri, unë do ta marrë pa parti fare atë. Pse? Sepse mua më intereson që unë të kem një super ekspert aty se do mbaj shtetin. Pra ky është nder që ti i bën vendit tënd, se këto nuk arrin ta kuptojnë që politika është përgjegjësi ndaj popullit dhe suksesi jot varet nga ekipi që ti zgjedh, më kupton? Nuk varet vetëm nga ty. Dakor, lideri është kryesor, se nuk mund të vijë një njeri nëse lideri është në rregull. Mos thot lideri që unë nuk e pash kur më vodhën, si nuk e peti kur vodhën, kur sot kryeministri i vendit është ai që firmos paran. Pra ti e firmos, kur të vjen projekti, kur të vjen fondi, si e firmos pa e kontrolluar, a ke ti nuk e kontrollon punën që bëhet? Pra, mos hiq përgjegjësi, nuk ka përgjegjësi personale në, domethënë, përgjegjësia penale është personale dhe ai kur vjet do mbaj përgjegjësi, por ka një përgjegjësi e cila mund tjetë penale, po shkon bashkëpunim, dakord? Sepse ti thua ma ka bërë ministri mua, po ti që ke hedhë firmën ti nuk ma përgjegjësi ti për këtë? Se ti firmën, lekët ministri ke dhënë ti, ku e kontrollove? Pra dua të them këtë gjë, që është shumë serioz procesi i qeverisurit, dhe shife si tallen politikanët me popullin. A i ke parë si tallen, me batuta, me legend, me buf, që tërheqë vëmendjet gënjejnë ata që mund gënjejnë. Nuk gënjejmë unë edhe ju, edhe një kategori e cila ka një kërkesë shumë të madhe ndaj qeverisë dhe shtetit. Por mundohen të gënjejnë një pjesë militante të tyre, një pjesë për shumë që nuk i kushtojnë vëmendje këtyre gjërave, por ne nuk na gënjejnë dot. Atëherë politika duhet të kalojë nga batutat, duhet të kalojë nga talljet që i bëjnë publikut.
Kjo është, do me thënë, këto lloj politikanë është turp tjenë parlament nesër, dhe jo më të marrin dhe të qeverisin vendin. Si ti, pa përgjithshmëri ka të marrin, del fushat, njëri i bie legenit, tjetri bufi, tjetri kursia. Kjo është Shqipëria po është turp. Ti duhet të jesh me program përballë qytetarit. Ti duhet të kesh zgjidhje për çdo gjë që kërkon qytetari. Është problemi për këtë? Ma gjej zgjidhjen. Më jep një shembull. Për shembull. Ju, çfarë ofroni ju? Është problemi i pronave për shembull në Shqipëri? Problemi pronave është problem tejet madhor. 30 kanë bërë politikanët se kanë vjedh pronat e këtyre qytetarëve dhe kanë vjedh pronat e shtetit. Këta i kanë vjedhur dhe këta i ka shpërdoruar. Dakor? Unë duke qenë se jam juriste, profesore qeverisjes dhe historiane, një problemin e pronave nga 3 dimensione. Asnjëri nuk e njeh. Atë propozimi është një herë para punës do bësh një inventar të pronës nga pikpamja historike dhe juridike. Ti do thuash, okay, sa pronë u dorëzua në vitin kur u bë kooperativa, në vitet 45-67 kur u dorëzuan 350.000 hektar tokë, sa përqind e shqiptarëve në atë kohë ishin pronar? 80%. Pra ish pronar janë tërë shqiptarët. Dakor? Sa morën me 7.501 këta? Morën 650.000 hektar. Sa ka dhënë shteti shqiptar ish pronarve? U ka dhënë të 300.000 hektar më tepër. Kush e thot këtë asnjëri? Por si është bërë? Nuk është bërë ndarje dhe balancimi. Atë bëri një inventar. Zotri, ke dorëzuar 67 ti 5 hektar? Fisi jo do shtuar ka marrë 100 hektar sot. Ti nuk e qa kompenson, ti ikën në lista. Dakor? Ikën. Por te fisi jot ka mbetur Bledi pa kompensuar se është një qytet. Atëherë un kam detyrim te fisi jot vetëm përballë Bledit, vetëm ai s'është pajisë më tokë. Dakor? Ka dorëzuar Bledi i takon kaq si ish pronar, 3 2 lym 4, Bledi do ta marrë. Ju të tjerët jeni të larë me shtetin, nuk keni çfarë merrni më. Dakor? Dhe çfarë ka ndodhur? Nuk është as problemi i madh kjo ish pronarve. Është të tërën pajisë me pronë. Problemi është se këta janë pajisur me pronë me 7.501 me tjetrin, ka disa probleme tjera. E para, të takon prona aty me 7.501. Ta ka zaptu një i fort. Me ligjin e 2020 ky i fort i bën letrat për Ballteja. Dakor? Sepse ti, po ti thuash atij që kjo toka është imja, jo thot ai. Ti thot ai s'ke letra. Sepse nga ana tjetër, ty të ka bllokuar që ti të bësh AMPT-n, ose do të marrësh AMPT-n. Ta ka bllokuar. Edhe pse takon ty sipas ligjit të një ngushtit të vitit 1991, ti s'merr dot letrat hipotek. Nuk kanë faj njerëz që kanë ndërtuar pa leje, ka faj shteti që i la njerëzit mes 4 rrugëve dhe nuk bëri absolutisht asgjë. Atëherë ti nuk e drejtë ja prish ti pronën që ai ka jetuar të jetën jashtë edhe e ka bërë pronë aty ti shkon i vë fadromën pa pikën e mëshirë, zotri. Momenti që ti t'i vësh fadromën atij, ti do t'i japësh me çmim tregu aq se edhe një herë më shumë dhe ta çosh atë sepse ai ka sakrifikuar të jetën e vet atij. S'mund t'ia prishësh dot. Dakor, edhe pa letra ta ketë s'mund t'ia prishësh dot. Pse? Është pronë e qytetarit shqiptar. Ai e ka bërë me gjak, e ka bërë me djers, edhe e kupton sa të pandjeshëm janë këta në raport me qytetarin në Shqipëri. Uhana humane përballë qytetarit është zero në Shqipëri e politikës. Dhe politika e shikon pushtetin si pronë personale dhe e ushtron atë në mënyrë më arrogante të mundshme. Kjo do marrë fund. Politika do të jetë me dashuri dhe humanizëm përballë qytetarit dhe me përgjegjësi. Unë këtë jap, strategjia ime është dashuria, përgjegjësia dhe bashkëpunimi me qytetarin për të bërë më të mirën për të. Nuk po diskutoj që ne do bëjmë brekullira, Bledi. Sepse, por ama nuk do të lejojmë vjedhje, nuk do të lejojmë që tallje me qytetarët, nuk do të lejojmë korrupsion për administratë publike etj. Më mirë ngriha rrogën atit se sa ti të lë të vjedhë qytetarin. Dhe çfarë rezultati prisni? Me gjitha këto, ky është propozimi juaj. Si kalorse përballë të gjithë politikës, ju ndoqë me shumë mendje. Ju dhe e gjitha politika, të gjitha që... Mua vjen një diçka keq në gjithë histori, që përballë politikës jam shumë arsimuar, du shumë Shqipërinë dhe ky është problem shumë i madh. Sepse politika nuk bëhet në Shqipëri me ide, ju e keni parë dhe për debate televizive, bashkë flasim se jemi profesor dhe kuptohemi, por shiko se çfarë nivelesh është debati. Niveli është nivelin personal, kryetari jot është kështu, kryetari im është ashtu, ti je burri keq, unë jam burri mirë, ti takove pive kafe me ata dhe as tu në ti fare. Qa halë ka shqiptarët, si do të zgjedhim këtë problem, si do të zgjedhim hallet e rinis, si do të zgjedhim hallet e uljes ligjshmërisë të fëmijëve, ikjes së rinis, këto s'u ndin fare, sepse deri tani politika është parë si një pronë personale, egoiste, narciste, psikopatike e politikës shqiptare aktuale. Që kjo duhet marrë fund, Bledi, dhe kjo merr fund vetëm me futjen e njerëzve të përgjegjshëm politik. Pra, qëllimi im është marrim një grup
të rinjësh, profesorësh, meritokratësh, dhe t'ja japim shtetit shqiptar. Është vështirë faza e parë, patjetër, po e çaj vetë Bledi se e di se sa e vështirë është, dhe momentin që unë iki, kam lënë atë grupin me të përgjegjshëm, dhe nuk na intereson njerëz që kërkojnë të bëjnë karrierë të pamerituar, narcista, egoista, njerëz të sëmur pas pushtetit, jo, këto s'ka lidhje me ne, unë nuk i kam qef këto njerëz, sepse këto janë të dëmshëm për veten e tyre, ma le për shoqërinë, por ne duam njerëz të përgjegjshëm, njerëz që duhet të ecë me merit përpara, njerëz që nesër ti lë punën dhe ai e bën punën dhe mban përgjegjësinë, sepse përballë qytetarëve është një përgjegjësi shumë e madhe. Edhe nga ana tjetër duhet të kemi një gjë tjetër Bledi, që kur të afrohet një profesor për pushtet, një doktor shkencash, një ekspert, populli do të jetë shumë i mençur dhe duhet ta kuptoj që nga ky nuk të gjen asgjë përveç se një gjë e mirë. Atëherë duhet i përshtesi këto lloj njerëzish. Nëse ty do vjen dikush dhe të kërkon votën me dhunë dhe po të ble votën, ai po të blen derin, dinjitetin, ai po të blen të ardhmen, ai po të shvat pasurinë tënde, ai nuk vjen për ty, ai është për vete. Që në atë moment mos i jepni votë atij njeriu. Po, thuaj dhe në rregull. Kur të shkosh te kutia voto për këtë dush. Prandaj popull bëni të zgjuar. Disa që po na ndjekin, po ju duhet trokasin. Fjalimi i bukur, jeni profesoresh, po ka një pyetje, pra po bëj kundër argument. Po. Nëse më lejon. Patjetër. Okay? Pra, sa do e ke mund pensionin? Më të maj. Po. Paga ime, fëmijët e mi të largohen apo jo? A këshëja çfarë propozon? Si të zgjidhni këto? Për posë fjalëve të bukura që ju thonë. Patjetër, ne prandaj më fokus të ekonomia. Si profesor e qeverisjes unë këto e kam pikë të dobët. Dakor? I kam bërë një studim buxhetit, ishte 5.8 miliard, ky thotë do ta çojë 8 miliard euro, ne duhet ta çojmë 12 miliard euro, dakor? Ka Shqipëria mundësi, po. Nëse ti thua që po shkon 7 miliard GDP-ja bruto, atëherë neto është 20 e ca miliard dollar, atëherë ti patjetër do kesh mundësi që ta çosh buxhetin në 12 miliard. Tani thuhet që nëse ne çojmë buxhetin 8 aktualisht, evazioni fiskal në Shqipëri është 45 deri në 50%, që do thotë realisht qarkullon 12 miliard që duhet jenë jashtë sistemit tatimor. Dakor? Ne do të mundohemi që të paktën faza e parë, hapi i parë, nuk duam ngret taksat. Dakor? Nuk është politika jonë e ngritjes taksave, kjo është gabim. Por nëpërmjet tyre tatimeve taksave që janë, të mbledhim tatim taksat dhe të shpërndajmë drejt barrën tatimore. Bledi, ju si profesor tatojnë 23% edhe unë. Po. Biznesi 8%. Ai e ka shtesë atë, ti jeton me atë. Pse unë që jetoj me atë dhe fëmijët e mi tatojmë 23%, dhe ky që e ka për një pasuri, për luks, ky tatohet 8%. Sekondacion. Po. Ai gjeneron 200, 300, 400, 500 vende pune. Po. Ne nuk gjenerojmë aq. Po mirë, dakor. Argumenti. Ky argumenti këtyre. Po mirë, a e di ti sa, më fal, a dini ju se sa është kontributi atij në buxhetin e shtetit? Me tatim fitimi? Pra, gjithë biznesi, kontributin në buxhetin e shtetit sot e ka 5%. 5%. E dini që 95% buxhet e mbaj unë ju? Atë kush përgjegjësia e tij përballë buxhetit? Zotri, ai e ka marrë punë atë? Nuk e ka marrë për mua, e ka marrë për vete tek e fundit. Dakor? Ai e ka marrë se ka mundësi se do ngrej të ardhurat e tij. Unë po diskutoj për të ardhurat që ai ngre. Më kupton? Nuk jam unë më e pasur dhe ju si profesor se ai. Më kupton? Ti dhe unë, prandaj them duhet ndar barrat tatimore drejt. S'kem pse ne pagojmë 23%, ai tjetri pagoj 8%. Apo të paguaj të vëshë pensionisti, sepse ky tjetri do ngreka do marrë ka njerëz në punë. Ky dhe të paguaj të hoteli luksi 6% të vëshë. Edhe ti që s'ke bukë të hash të pagosh 20% të vëshë. Jo më këto janë çmendurira. Këto nuk kanë lidhje fare me drejtsinë. Këto nuk bëhen nga një politikë e majt. Këto janë akte kriminale për mua. Nuk ka lidhje fare. Këto janë veprime kriminale, nuk janë fare politike. Ti duhet ndrash drejt barrën tatimore. Më mirë një taks sheshtarve po deshe? Dakor? Si ti që ke, ti që s'ke vëre kështu, se sa ti më taton mua që s'kam më shumë dhe taton këtë që ke më pak. Dakor? S'është e drejtë kjo, pavarësisht justifikimeve që më mban. Po a e dini ju që sistemi i pensioneve nuk marret pikërisht sepse këto që i marrin këta në punë nuk u deklarojnë pagët? A e dini që pse ikën rinia, sepse këto që i marrin ata në punë i paguajnë shumë keq dhe ato ikin? Po pra, po duhet dhe i kategorizi punën, nuk mund mua ti të më paguash i financier me rrogë minimale, as një ekonomist, as një jurist. Atëherë duhet ketë pagë minimale për juristin, pagë minimale për financierin. Paga minimale aq duhet jetë për shkakun për një punë
Ku di me kategori. Po kategorizim pra, ne kemi program kategorizimin e punës. Dhe thot për shembull, nëse pensionet i kushtojnë buxhetit shtetit 2.5 miliard euro, skema e sigurimeve shoqërore dhe shtetësore mbulon 1.8 miliard euro. Pra jemi 700 milion euro deficit pikërisht nga kjo gjë. Atëherë, pse? Sepse nuk paguajnë pikërisht ky biznesi që thoni ju merr edhe shtetit nuk ja paguan, por nuk ja paguan as atij. Sepse ti nesër do marrësh kredi në bank. Po, ti e ke deklaruar rrogë minimale, ai s'te pas kredi, pavarësisht se mund të marrësh dy fishin e asaj. Pse se ti nuk e ke të legalizuar. Ti do të marrësh nesër një pronë nëse ka një kontroll shtet ku i gjet e parat. A kupton? Pra dua të them këtë gjë që ne jemi këtu për ta ndihmuar biznesin, dakord? Jemi këtu që edhe biznesi ma funksion me politikës oligark, siç thonë edhe politikanë të rinj të tjerë nuk janë fare me këtë, ne jemi me rrymë tjetër. Biznesi për mua ne jemi këtu për të mbrojtur interesat e çdo shqiptari, qofti pasur, qofti varfër. Kjo do të thotë që edhe ai që ka, ne e kuptojmë dhe e mirë kuptojmë që do t'i duhet, por ama shteti duhet ndryhy aty dhe t'i thot atij për shembull, më mirë shteti t'i thot atij që s'ka biznesit, që ti do mbash 20 veta në punë, mua 30 veta në punë, dakord, unë do të heq këtë taks ose unë do të favorizoj këtu. Se po marr 20 veta, 30 veta punë. Po mos më gënje, a më kupton? Se kjo është e keqja, sepse nuk paguon tati fitimi, nuk paguon sigurimet, nuk paguon detyrimet që kanë ndaj shtetit, atëherë pse do ta mbajmë shtetin e të varfrit në një farë mënyrë, sepse ne në Shqipëri jemi ndarë në dy kategori. 1-2% shumë pasur dhe 98% janë varfër në Shqipëri. Or nuk ka klasë mesme në Shqipëria. Në moment që ti s'paguan fundin e muajit me rrogën që merr, s'paguan dritat, po të erë të kanë ardhur drita aty dhjetor, janar, shkurt, unë drita ujë kam paguar për 2 muaj 400 euro. Pra 200 euro në muaj, drita ujë. Më thuaj tani, ti me një rrogë si marrim ne profesorët. A mund përballosh ti të kesh një kredi, të kesh drita ujë kaq? Kjo jo që s'kan ul dritat, po këto përkundrazi abuzojnë me këta. Pra, duhet të them Bledi që të vim tek problemet një mori që ka Shqipëria, që këtu nuk di ku ta kapësh, sepse në 1990-ën dhe deri në 2035 Shqipëria nuk ka ngrit shtet. Nuk është shtet këtë. As pushtet, as demokraci, as ekonomi. Kjo është një anarki në funksion të pasurimit të një grupi njerëzish. Në mënyrë të padrejtë, duke vjedhur pronën tënde, pronën time, pronën e shtetit, dhe pse ti çmimet i ke më të larta në Evropë? Tu ushqimet. Ty deri në 3 fish hyrë në marketet tona në Shqipëri, në Tiranë, apo kudo. Jeton dot ti me këto rroga që ke, me këto çmime. Si do zgjidhni ju? Do zgjidh kontrolli rrept për ushqimin, një herë kontrolli, ata që merren me ushqimin duhet kenë këtu tolerancë zero. Ushqimi është drejt njeriu, ushqimi është mbijetesa, me ushqimi lidhen gjithë smundjet, me gjithë shka tjetër. Kontroll tepër i rrep për gjithë importet, kontroll tepër i rrep të çmimit që në origjinë mallit, leça thon këta jo më duhet, s'më duhet fare, s'du me ditë që atje ku do ta marrësh. Krahasim i ushqimeve këtu me jashtë, pse ky mall që është në të njëjtin market në Itali është kaq dhe këtu është kaq, çfarë nuk shkon? Dhe gjithashtu do të bëjmë edhe një rimbursim për ushqimet për kategoritë caktuara, për shumë pensionistët. Dhe gjithashtu bëj ra fjalët e pensionistët, a mund të jetojë në këto kushte kur çmimet janë sa Zvicra, një pensionist i cili merr një pension 150 euro, 200 euro. Kur vetë fatura dritave të vjen 100 euro. Tani ta çon qeveria. Si mund të jetojë njëri? A beson, a kupton këta, a mendojnë këta? Sepse ti duhet të vesh veten në vendin e atij, më kupton? Edhe ti nuk e përballon dot jetesën me një rrogë 5-6 herë më të lartë se ai që merr pensionin. Atëherë, patjetër që këtu shteti duhet të marrë masa të vazhdoj. Këto nuk ka menduar kush, që seriozisht, as për pensionistët, as për qytetarët, as gjë. Pra, ne duhet krijojmë një sistem nga e para, e di shumë e vështirë Bledi. Më beso. Është një nga proceset më të vështira që mund të bëj, po mund ta bëjnë vetëm njerëz që kanë fuqi mendore, ekspertizë, pra njohin shtetin, njerëz që kanë vullnetin për ta bërë këtë, nuk e bën dot kushdo. Më beso Bledi. Prandaj dhe sot në politik është një fat për Shqipërinë që Elena ka 10 vjet i mushmendje mendjes futet, sepse të paktën gjithë këtë fuqinë time, energjinë, njohurit, dëshirën, dashurinë për vendin do ta vëmë funksion të Shqipërisë. Kjo është. Dhe gjithë ekipi juaj është në të njëjtën mendje? Nuk marr brenda ekipit njerëz që nuk kanë të njëjtën mendje, se nuk ka ç'më duhet, nuk mund të paguaj populli shqiptar gjërat cilat nuk është në mendjen tonë, nuk është në ekipin tonë. Dhe do keni sukses me ju më?
po shpresojmë, kjo do të varet nga qytetarët, se unë kam se ato parti që dalin bëjnë petllave ujë para publikut, pa pyetur fare qytetarët, ulen në një tavolinë, unë do marr kaq, ti do marrësh aq, dhe nuk vjen fare te publiku të thonë çhalli ke si ta zgjidhin. Jo, e kupton, e kanë thonë unë kam kaq, ti aj se janë mësuar të gënjej njerëzit e tjerë, kupton? Nuk bëj dot të tilla. Është reale, sepse jeni rishtëzi. Po unë jam për herë parë që futem, nuk është se jam provuar. Po programin tuaj janë dy forca shumë madhore se kanë traditën të pesë, arsenalin njerëzor. Unë po them që kështu që a do dini pozitivisht. Unë jam patjetër, sepse unë do jam një muaj rrugë. Unë e kam bërë një farë fushate, se një muaj rrugë në Tiranë për të mbledhur këto firma është fushatë elektorale. Mbesoj sepse ti takon njerëzit hallexhin. Po ta them që situata për dy partitë e mëdha në terren është dramatike. Mos shikoni çau thon sondazhet, media në mashtrim me gënjeshtra. Bile s'ka fol me këto sondazhe e din dhe vetë të gjë. Problemi është sepse PS-ja është konsumu 12 vjet pushtet dhe e ka çu vendin këtu. Po doja ka çu dhe çik në keq përpara dhe ajo është coptu, pra nuk janë kurkund. Asnjëra nga ato nuk ka 71 deputet. Madje unë frikam se të bashkë nuk do të bëheshin bashkë, po të bëheshin për qeverisë, dyja bashkë koalicion, nuk do të kishin dot një maxhorancë. Kanë rënë. Jo e kanë rënë, duhet që rënë me kohë, e kanë merituar, sepse janë tallë me njerëzit. Sidomos këta, nuk po diskutoj se opozitën nuk dua me, për shkak se jam vetë në opozitë dhe nuk dua të merrem me opozitën, për mua përgjithësi radhë pare ka pozita se ajo ka pushtetin. E vetë kryeministri doli para dje, tha, unë s'kam nevojë tha për program, tha, unë jam pushtet, unë gjithmonë pushtetin ka marrë pa program, ai ishi sinqert, s'ka fajin e ka ata që e votojnë. Ai të thotë, unë i bie legeni ti më voton, thotë ai, unë varr një palto, ti voton palton, thotë ai. Dakord jam, ai kështu po të thotë. Tani populli do ta kuptoj këtë. Ka talli më të madhe se për popullin se sa kjo? Nuk ka. Po shtrim më të madh se kaq për popullin nuk ka. Tani ku shkon e voton? Ku shkon dhe voton? Apo kam një interesin tim ose do ne kemi program, nuk nxjerrim asnjë nga puna. Asnjë. Pra të gjithë ata që janë në punë administratë publike dhe në të gjithë institucionet shtetërore. Duhet kemi vetëm një gjë të qartë. Ne nuk kemi synim absolutisht se na intereson se cila parti ke përkitur në të shkuarën. PD, PS, ku di unë. Ne i duam shqiptarët si shqiptar. Pra, unë e shoh me dashuri qytetarin shqiptar. Nuk e shoh fare në atë këndvështrim që kanë para partitë politike, e kanë para armik qytetarin. Pse është i partisë tjetër? Ç'më intereson mua se ça parti je, unë të dua ashtu siç je, ç'më duhet mua. Dhe në atë moment ai kur i ka ardhur pushtetin dorë ai që nga puna e ka lënë fëmijët pa buk. Kanë arrit deri këtu. Kur një gjë të tillë. Unë jam nën njërë, jam femër, kam dëshmëri më të lartë, jam humane etj etj. Kjo s'pën, nuk ka për të ndodhur. Ndrohen vetëm postet politike. Postet politike ti s'mund të lësh drejtorin e drejtorisë që kontrollon gjithë punën tënde poshtë dhe t'ja lësh dikujt që ti se ke fare të besuar. Më kupton sepse është besueshmëri politika, më beso. Sepse unë e vot dikë aty dhe ai poshtë pastaj s'ka asnjë kontroll. Të saboton? Jo, dhe unë kam parimin. Beso dhe kontrollo. Nuk kam parimin unë po të besoj. Jo, unë po të besoj. Por vetë do të vitë kontrolloj pa e marrë vesh ti, pa e marrë vesh fare që do të vitë kontrolloj. Dhe nëse të kap pastaj edhe, s'ka më besim. Jemi te beso dhe kontrollo. Po. Keni njerëz numërues, komisioner, jeni përgatitur për 11 maj? Do vëm të gjithë. Aspekti logjistikës. Do vëm, por e ka njerëz. Po se kemi njerëz që ja kemi simpatizant. Kemi njerëz të cilët janë njerëz të partisë. Ata kanë njerëz të afërm që i mbështesin. Të gjithë ato do të vëzhgues. Gjejmë 500 vëzhgues të terren, se kanë problem fare për këtë gjë. Nuk është problem puna e kësaj. Problemi është këtu. Partitë e mëdha e mësuar që të bëjnë manipulimet, se thon këto jo. Manipulimi bëhet para procesit. Nuk po ditën e... Dhe aty kanë bërë përpara ato të dyja. Bëshim bashkë, marrin votat tit, ja numërojmë këtit, sa hap shkutia, iku, maroi mandati 4 vjeçar. Tani këta janë vetëm me kasetë numëruara, merren kasetat. Është prokuroria në terren. Është spaku në terren, bile madje do të bëj shumë kujdes. Spaku me prokurorin, me pikërisht me këto partiçkat e mëdha, të cilat e kanë pas gjithmonë në mod këtë punë, pra bë presion, çoj një thes miell, premtoj një vend pune, premtoj këtë, do të nxjerr nga puna, voto këtu, këto të cilat duhet jenë të gjitha të evidentuara, sepse këta të tjerë s'kan pushtet. Spaku do të jetë prapa opozitës, prapa qeverisë, jo sado opozita. Këto partitë e reja s'bët fjalë që të kenë mundësi, po unë flas për këta që kanë pas pushtet, më kupton? Sepse duhet të kemi parasysh që neve financën e kemi zero në raport me çdo gjë këtu është vullnetare në këtë punë që bëjmë. Sepse kjo që zaja është dhe pa drejt. Në moment që ti regjistrohesh flet votimi, ke kaluar gjithë këto procedura, atëherë ti duhet patjetër të kesh një fond nga përzgjedhjet.
Dakord? Sepse janë 135 partit të regjistruara. Vetëm 11 janë në garë. Atëherë kjo do thotë që jo të gjithë kalojnë këtë pragun për tyre aty, se ka pengesa. Pra, nëse ti s'ke një deputet do të mbledhësh 5000 firma, nuk është kollaj të mbledhësh 5000 firma të shkosh atje. E di shumë. Dakord. Atëherë, në moment që ti del dhe i mbledh, do të thotë se ti ke kaluar atë fazë. Atëherë duhet dhe një mbështetje për fushatë elektorale për partitë që ishin. Ne kemi zero në të rrjet. Vetë partitë parlamentare 12 kanë ndarë gjithë parat me njëra tjetrën dhe kanë dhënë një gjë të vogël atyre që kanë qenë dhe kaq. Për herë të parë voton edhe mërgata shqiptare, diaspora. Keni bërë takime, keni kontakte? Unë kam pas gjithmonë kontakte. Jeni optimist? Jam shumë optimiste për votën e diasporës, por unë i them diasporës që ata që u vinë ju kanë vjedh parat diku që bëjmë fushat të ju dhe prandaj bëni kujdes për ata që vinë pasi u kanë dëbuar dhe u kanë vjedhur dhe u kërkojnë votën. Ne nuk kemi hajdut, nuk kemi vjedh askëm, kështu që për këtë arsye kemi shumë të vështirë që të bëjë unë një udhëtim 10.000 euro për të takuar në diasporën diku tjetër. Ti e ke parasysh salla, do të marrësh njerëz, dreka, darka, nëse ti jenë për shumë bërë në Amerikë, biletat e disa i ke, vetëm s'do ikësh, do marrësh një grup 4-5 veta. Po ja pra të shkon kaq, ku do t'i gjejmë ato para? I gjejnë këta që kanë vjedh pronat e shtetit, tokat e shtetit, financat publike, po jo ne. Unë as kanë vjedhur, as vjedh as do të vjedh kurrë. Përkundraz jam, duke qenë femër, e kuptoj rëndësinë e paras. Jam, si thua, e ekonomis, dita ta mbaj dhe ta ruaj. Kështu do doja nesër të ruaj edhe shtetin, a më kupton? Ashtu si ruaj familjen time dhe shtëpinë time. Ashtu ruaj edhe bileset dhe partinë, sepse e di që në një moment që s'ka. Atëherë ti do mundohesh edhe në momentin që ti kërkon të marrësh një fond, ti s'mund ta marrësh fondin, do ta marrësh në mënyrë të ligjshme, nuk mund ta marrësh dot në mënyrë të paligjshme. Më kupton në prizmin që siç marrin këto të tjerët ku diu nga investohen e nga shkojnë. Sepse ti po të shikosh aktivitete kaq të kushtueshme që bën diaspor, ti e kap kur dush. Ku i gjetet e parat që po e bën këtë aktivitet? Kur ti për shembull në llogarinë tënde bankare nuk të del asgjë që e ke bërë aktivitetin. Atëherë sepse llogaria bankare kontrollohet direkt nga KQZ-ja e partisë. Më kupton që është një llogari e posaçme. Atëherë ne nuk kemi shumë mundësi bledi dhe ja themi diasporës se ne nuk kemi hajdut, nuk kemi kontribuar në të keqen e Shqipërisë, duam të bëjmë më të mirën e Shqipërisë. Këtu është një klasë tepër e fuqishme që u ka vjedhur ju nga më të pasurat në botë, e cila kërkon të marrë pushtetin, të vazhdojë të vjedhë dhe të bëjë dhe këta që janë. Atëherë diaspora të bëjë shumë kujdes, të mos t'u japi votën hajdutëve dhe ata që kanë buar atë, por të votojë pikërisht me mend në kokë për ato parti që japin besueshmëri, që nuk kanë të shkuar. Se shiko, kur voton për një individ do të shkosh shkurën aty. Nëse shkura e tij është errët, çfarë voton për atë? Për atë shikoj, ka besueshmëri ky individ nga vjen, çka ka bër? Se këtu dali nga hiçi thon voto mua, si të votoj ty? Jo, do të provoj, nuk të provoj. Pse çfarë më bëj prova? Si u provoka populli më zotri? Ti do të thuash popullit, o popull, un kam dhënë prova për besueshmëri. Dhe unë do të bëj këtë, nuk ka nevojë provë, provat i ka dhënë përpara, nuk mund t'japësh prova mbrapa. Shty një herë pa të shohë ty, vritesh apo jo. Ma jep një më pushtetin, thot pastaj, po ti po e more iku. Atëherë pra duhet kemi parasysh bledi që njerëzit duhet me qenë shumë të drejtë për drejtë. Unë e kam të natyrën e komunikimit me njerëzit pa dorashka, pra me ma thënë vërtetën ashtu siç është, sepse për aq kohë sa kam i të kaluar time të pastër, nuk kam frikë, më kupton nga asnjë gjë, por njerëzit cilët kanë një të kaluar janë ata që të pisët janë ata që e kanë frikë popullin. E dhat mesazhin për diasporën. Po. Tani vim në fund. Mesazhi juaj për banorët e qarkut të Durrësit për 11 maj. Atëherë, unë jam vetë prej 18 vjetësh në Durrës. Pra, unë jam banore e Tiranës dhe e Durrësit, sepse banoj dhe në Durrës. Pra shkak të mësimit që unë jap, unë po thoj se gjithë fundjavët e kaloj në Durrës. Dhe Durrësin e dua, e kam si një shtëpi, ndonjëherë të dytë, po shpesh të parë. Dhe duke pas me kaq dashuri, dhe duke qenë se unë nuk besoj se rrallë mund gjesh familje në Durrës që nuk kam pas një student apo një fëmijë që ta kam mësuar unë në Durrës. Dhe duke qenë se kam këtë lidhjen me njerëzit direkt në prizmin e asaj që i njohin, i kam trajtuar fëmijët e tyre me dashuri aq sa as fëmijët e mi, dhe me atë përgjegjësi i kam trajtuar. Dhe kam një emër të mirë në qytet, sepse del emri kur ti je pedagog i cili sillesh mirë apo nuk sillesh mirë, jam sjell gjithmonë mirë me studentët dhe kërkoj nga qytetarët që të na mbështesin, të votojnë numri 7.
Kështu është sistemi, pra votoni 7 partinë, s'keni domethënë që është drejtohet nga Elena Kocaqi dhe kaq është sepse sistemi është me listë mbyllur, ti mund votosh ndonjë listë hapur, po brenda të njëjtës kolonë, por gjithmonë duhet votosh partinë. Voto partinë dhe është votë e mjaftueshme. Pra të na mbështesit, të na japin një mundësi që të çajmë të thyejmë sistemin hajdutërisë vjetër, me qëllim që të krijojmë një grup të ri në të ardhmen dhe të vëmë një qeveri të përgjegjshme, të shkputemi nga tranzicioni. Është një proces goxha i vështirë, nuk e merr çdo kush, intelektualët shqiptar i rrin larg, kanë shumë të drejtë që i rrin larg, por unë jam një tip që nuk mund ta adoroj dot më që politika të tallet me njerëzit e mi. Dakor, mund të tallet me mua, s'ka gjë se ja fal, por kam një ndjenjën e komunitetit shumë të madh. Nuk dua që të tallesh me njerëzit që janë më të dobët, ti poshtrosh, ti vjedhësh ata, ti tallësh, sepse këtu ka arrit politika. Dhe ky është një moment që duhet na japi një mundësi qytetarët e Durrësit, me qëllim që ne të nxjerrim një grup pune nesër dhe ti shërbejmë atyre. Kaq. Dhe gjithmonë unë do të jem afër njerëzve, asnjëherë gjithmonë me këmbë tok. Edhe çfarëdo lloj pushteti që kam pasur, për çfarë lloj pozicioni që kam pasur, kam mbrojt thjeshtësinë dhe kam mbrojt kontaktin me njerëzit dhe falenderoj Zotit për këtë dhe kështu do të jem gjithmonë, sepse është natyrën dhe kulturën dhe edukatën time. Elena Kocaqi, faleminderit që ishin në flasim më hapur në Durrës Live. Më vjen shumë keq që mbaroj kaq shpejt, se do doja të kishim folur edhe më gjatë. Faleminderit juve shumë për ftesën, përshëndesim qytetarët e Durrësit dhe të gjithë ata jashtë Durrësit që na ndjekin dhe ju themi të ruajnë qetësinë dhe të votojnë për këtë duan dhe mos kenë frikë askënd. Faleminderit që ishin në studio. Faleminderit dhe ju për ftesën. Faleminderit që na ndoqët, ne u takofshim në episodin e radhës.